janë fëmijët, ata që më së shumti gëzohen festave të fundvitit. E këjtë këtë këta shoqërojnë me krijimin e figurave që simbolizojnë këto festa, por edhe kartolina për më të dashurit e tyre. Njërit vepruan edhe shumë fëmijë të krye qytetit. Litrën nga ka përmësuar se edhe kartolina, dhe ne kemi gjithë dhe të kemi bërë disa urime për dikon që të pjaqojnë kur të dojnë, ose do një të familjes. Unë këtë kartolin dhe t'ja qëjë shoqës ti Meriana, se që atë e kam shoqë shumë të ngusht. Dikush, edhe pse ende nuk ka vendosur se kujt t'ja dërgoj kartoline, nuk e ka penguar që të shkruaj urimet më të mira. Por fundi i vitit për voglyoshët nuk nënkupton vetëm ardhjen e një viti të ri. Këta presin edhe shumë dhurata nga babagjyshi i vitit të ri. E shumë për ty e i kanë zgjedhur dëshirat për të cilat shpresojnë që plaku i fund vitit u asjell. Unë kam dorë një qenë husky, edhe kam dorë një gitare me ngjyrë të kuqe dhe të bardhë. Unë kam përsitur për vitin e ri me më pru një kukull Barbie. Babadimri kam qef me më pru një makinë me telekomandë. Dëshirat asnjën nga fëmijët nuk i kanë të njëjta. Kështu duket se babadimit do t'i dalë goxha punë. Unë kam porosit për vitit të ri një lego shumë të madhe, që është me glimand edhe më nësh me brek edhe më nësh me hitë me robot. E dikush është me rritur se këta, po këtë fund vit ka krijuar diçka më ndryshe se sa viteve para prake. Kum dash këtë vit me kom pak më ndryshe, ju gjithë mu veç brev, kum dash me bo diçka artistike pak më ndryshe. Se cili fëmi që kalon unë pyt se sa bukur kush e ka realizu edhe shumë ju kam pëlqy. Dhe i sa këta presin përgjigje për dëshirat e tyre kanë përgaditur edhe këngë për vitin e ri.